projektin që kishte bërë Xavieri, ëh? Po. Po. Qëndron simetrike me strukturën rrethore që është pjesë e projektit bazë te hyrja. Rafa që po. Do pishin afmiu dhe me ujë të ëmbël apo me ujë tripur? Ja lën dy variantet alternative.
që bëjmë një plan mbulimi të gjithë rrugëtimit, që mos ketë asnjë ndërim me panele të forta. E pjesa tjetër të mbaroj. Ndërkohë atë fushë e basketbolit të dje, që të tash? Po po, atëre, një rrë të bërë, ka bërë, ka bërë leti. Ta bëjmë ta mbarojmë se presë është degulli i bashkisë, është